nuk hynë kompetencat e zotit Bravi. Zotit Mita, do të nuk që të jenë të fusni në seancën plenare që është në jetimin ndërkombëtarë që ka kërkuar zotit Basha? Janë dy gjera ndryshme ajo që ka kërkuar i pafajshmi Basha dhe ajo që ka kërkuar zotit Berisha. Unë kam mbështetur kërkesën e zotit Berisha për hetim ndërkombëtar nga dita e parë që ka ardhur qezi Shqipëri e deri sot që po flasim bashkë. Zoti Basha ka kërku diçka tjetër. Ka kërku mos hetim ndërkombëtar. Dhe ju dini dhe doktori e di dhe mirë se ju që kur unë them po, kjo pun ka mbaruar. Do jeni me ta ndjeni kur të jeni me ta. Zoti me ta. Ne jeta interesant. Do jeni me ta. Siç atë mërkurën se isha me zotin Idris. Isha me gjendje virale që m'ka kishë ngjitur një kolegu im që po atë emrin. Kundër jush. A ndjeni kërcënuar? A mendoni se ka një skenar politikisht kundër jush në këto momente? Me qetësi dhe dashuri. Letra e Zotit Brau ka shkaktuar mjaft debate, nuk është një letër e thjeshtë. Ju lutem, ju lutem. Me qetësi dhe dashuri mund t'ju them që origjina ime e fort malore nuk më shqetëson nga asnjë lloj intrige moçalore. Faleminderit.